O Allah, posh madhin tone, posh emnat e tu, posh emnat e tu, posh cilësit e tua, e posh rahmetin tonë, na udhëzon në rrugën tone. Nuk në lënë me lejthrit se na jemi gabimtar. Ne i mbulet metat, në të ditë haqit, o i modhi zët, ne i bashkon zamrat. O i modhi zët, ne eshtëm vullnetin për punë, ne eshtëm vullnetin për dashuri, edhe në largon urrejtjen dhe armitsin dhe njeri qetrit, ja Rabbel Alemin.